Minister Hyseni, sot ishit pjesëmarrës në një summit të rëndësishëm të cilën e organizoi Nikoqiri i Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Presidenti Barack Obama, në cilët morët pjesë ju me Kryeministrin dhe me Ministrin e Jashtëm, u cilësua si konferencë, respektivisht summit të rëndësishëm për sigurinë dhe luftën kundër terrorizmit dhe sulmeve që po ndodhin aktualisht në Siri nga ana e ISIS-it dhe mbar botës. Si e trajtoni ju në kuadrë të qeverisë, respektivisht ministrisë juaj, angazhimin në këtë konferencë? Po, jemi këtu simbas dhe pas ftesës që Prezidenti Obama i ka bë Kryeministrit Mustafa për të marrë pjesë në samitin e liderëve, po quhet, për të luftuar ISIS-in dhe ekstremizmin e dhonshëm. Është absolutisht një ngjarje e rëndësishme, sepse për herë të parë Kosova në ambientin të Organizatës të Kombeve të Bashkuara, pavarësisht që organizimi ka qenë amerikan, përfaqësohet absolutisht si shtet dhe madje edhe vendosja, ulja e delegacionit Kosovës ka qenë si pas alfabetit. Kjo edhe kanë gjallë reagimet të disa vende që e kundërshtojnë pavarësinë e Kosovës. Sido që tjetë, samiti si tillë ka rëndësi dhe pesht veçantë, po për Kosovën ka rëndësi të dy fisht të madhe, sepse për pas që Kosova ka bërë një progres të madhë në adresimin e çështjes së terrorizmit dhe luftarëve të huaj, ne jemi vendi që kemi arrit më shumë të në këtë plan në Balkanin për një marë. Pastaj, natyrisht që kemi sankcionuar dhe me ligjë pjesëmarrjen luftat huaja, po ky është një vlerësim dhe progres që pranohet nga e gjithë bota. Prandaj, pjesëmarrja sot kishte rëndësi shumë dimensionale, se një takim i tillë, një summit i tillë, ku merr pjesë gjithë bota, bukvalisht them, t'jep mundësi që të zhvillosh takime të rëndësisë së madhe në margjina. Dhe kështu edhe ndodhi, ne secili nga ne, edhe kryeministri, edhe zëvendës kryeministri, e ministri jashtëm, edhe unë kemi pas edhe takimet e ndryshme, të veçanta në margjina, që kryesisht janë përqendruar në fushat që i mbulohet natyrisht, po gjithsesi pjesë të rëndësishme të vizitës, qëndrimi në New York këto ditë, Kazan edhe lobimi i mëtejnë qoftë për antarësim në rastin e Ministrisë punëve të brendshme në Interpol, qoftë për antarësim në UNESCO, qoftë për njohje të reja për shtetin e Kosovës. Do me thanë, nëse e masim efikasitetin e këti qëndrimi në New York, kujtoj që ka rezultuar me takime shumë të rëndësishme dhe do të thosha unë me një avancim të mëtejnë të shtetësisë të Kosovës, përkatësisht promovim të mëtejnë të shtetësisë të Kosovës në skenën ndërkombëtarë. Bisedojmë pak për resorin e juaj, nëse kemi mundësi që shojmë, shqelojni atë angazhim në cilin Kosova po përpiqet që të bëhet pjesë e Interpolit, Europolit, edhe do thot mekanizmat tjerë të cilat janë nevojshme për sigurinë e vendit. Po, ne ju e dini, kemi aplikuar për antarësim në Interpol dhe aplikacioni i Kosovës është duke u trajtuar. Të është i për informacionin të uaj, unë do t'ju them që sot edhe i biseduam me sekretarin e përgjithshëm të Interpolit, zotin Jürgen Stock, letërkëmbimin që ne po e zhvillojmë të përhershëm dhe të vazhdueshëm, këmbimin e informacionit, këmbimin e materialeve dhe dokumenteve të ndryshme që dëshmojnë për pjekurinë e policisë të Kosovës për të ba antare e plote këti mekanizmi ndërkombëtar për bashkëpunim policor. Policia e Kosovës është absolutisht e gatshme në gjitha pikpamjet, edhe në pikpamjet resurseve njerëzore, të kapaciteteve njerëzore profesionale, po edhe në pikpamjet legislacionit, Kosova është e gatshme që të bëhet pjesë e barabartë e Interpolit. Fatkesisht, si në gjitha planet tjera, Kosova ka disa pengesa që paraqiten rrugën e antarësimit sa në qëfar do organizmi,
Dhe edhe në rastin e Interpolit ka një memorandum, i ashtu quajtur mirë kuptimi, me disun mikut dhe Interpolit i vitit 2004, që ndo një shtetë mund të përdorë si argument kunder. Si do që tjetë unë policit unë mikut në Kosovë nuk kama, është policia Kosovës ajo që i kryin të gjitha punët dhe veprimet policore në Kosovë, dhe natyresht që ne nuk mund të vazhdojmë të këmbejmë informacion me Interpolin përmes unë mikut, sepse unë miku është inekzistent. Është paradoksale nëse Kosova është një nga shtetit më të sukseshme në rajon, po edhe aleate e gjithë kësti pjesë aleancës antiterrorizëm. Atër, si do të këmbejnë informacionet, si do të bashkunohet nëse ajo nuk është antare? Natyrisht, kjo e vështirëson pak pozitën e Kosovës, po në anën tjetër, nga kjo humbë dhe ka, do me thonë, ka deficite, pësën deficite edhe vetë Interpoli. Dhe Interpoli ka nevoj për informacionin që mund të afroj Kosova, në shumë rafshë. Jo vështë në fushën e terrorizmit, po dhe të krimit ndërkomtar, të pastrimit të paras dhe fushat e tjera. Kosova natyrisht të vazhdojnë të angazhohet dhe të kyçet në këmbim dhe bashkëpunim bilateral me shtetet ndryshme të botës, si mas me SHBA-t, në fushën e ekstremizmit dhe terrorizmit, dhe do të vazhdojmë të bëjmë këte. Do të vazhdojmë të bëjmë këte edhe me Interpolin për aq kohë sa kjo bëhet në mënyrë të drejtë për drejtë me institucionet e Kosovës dhe me policinë e Kosovës. Sido që tjetë, këmbimi informacionit është shumë më i mirë dhe më efikas dhe më i besueshëm nëse shteti ynë e ka ulësën e vetë në rrëth të vëninës Interpolit. I falënderoj shumë, ju dëshiroj. Në ndërë qofë, i falënderoj juve.